zotohem se punën e parë që do e bëj si president, është që të ulë partitë politike, të ulë të gjithë faktorët vendimarës në shtetë dhe të mbyllemi deri sa nuk shtrim dorën njëri tjetrit, pa dalim dalimeve partijake dhe ideologjike, dhe të arrim një konsenzus mbi partijak dhe mbi shtetror, se nuk ka dalime mes nesh për çështjen e integrimit evropian. Ne mund garojmë për gjitha temat tjera, por jo për standardin evropian, jo për 2030-ën si vit i bashkimit evropian. Dhe këtë mund ta bëm vetëm prezidenti i shtetit, me autoritetin e tij, me dijen e tij, me kontaktet që i kam në qendrat e vendimarjes në botë dhe në Europë. Andaj, të nderuar shqetëtor, me përulsin më të madhe, si njeri juaj, si njeri që i ka kaluar këto rrugë, ju kërkoj mbështetjen tuaj, që të mundem në rolin e prezidentit, të vazhdoj atë që e kam nisur si ministër jashtëm, si zëvendës kryeministër, që deri 2030-ën, se cili nga ju të ketë pasaportin evropian, të ketë jetë evropiane dhe fëmijët tuaj të planifikojnë të ardhmen këtu e jo në mërgimi.